Zoti Gjoni, po shihet nga avioni që ju po doni një krizë politike. Do më thonë, nuk ka asnjë dilemë. Para se të hymë të kjo krizë politike, une po ju pys ju si njeri drejtësisë gjyqtar. Unë e di që nga aspekti politik dhe nga aspekti analitik, besoj që unë e ti e dim që ose mund të konstatojmë si Molotovi është një fuqi politike. Besoj që mund të konstatojmë të. Por ju si njeri i drejtësisë, po ju pys, edhe si politikan, edhe si njeri i drejtësisë, si gjyqtar, Molotovi a është krim dhe Molotovi a është armë. Tani, zoti Haxhiu. Hymë të tjera. Se Molotovi është fuqi, të e dim. Po, Molotovi a është armë dhe a është krim? Tani, unë do e ndaj vetën në dy pikpamje. E para si njëri i ligjit, sepse të jesh rreth 27-28 vjet në funksionet e mbrojtjes së ligjit, si gjyqtar, padyshim që ka një ndryshim shumë të madh me qenien politikan. Dhe këtu besoj bim dakord të gjithë palët në këtë pikpamje. Problemi është që protestat në vetvete kanë edhe element të natyrës së tillë që hidhen edhe Molotov, sepse ngjarjet e Shqipërisë nuk janë ngjarje të shkutura nga protestat të cilët ndodhin në Bruksel, nga protestat të cilët ndodhin në Athinë, nga protestat të cilët ndodhin në Paris, dhe që digjet gjysma e Parisit ose e Brukselit ose vendeve të tjera. Jo, zoti Gjini. Më fal. Jo, vetëm ta bëjmë, këtu ndalemi. Ja në formë debati. Janë proteste politike. E para, ju po bëni protesta po udhëhiqet nga një parti politike. Në Greqi, në Bruksel, janë o studentat, o NGO-ja, ose shoqëria civile, o janë qytetarët të cilët janë të paknaqur. Ata në paknaqësinë mund të hedhin Molotov dhe kjo është një gjë tjetër. Por kur partia politike që donë me marrë pushtetin, e përdor Molotovin si armë për marrë pushtet, kjo o problem tash. Se pajtojmë që sindikatat e tjera... Tash po du të që të më flasësh si njeri drejtësisë, jo si njeri politikës. Pastaj flasëm si njeri politikës. Të jap përgjigje, ju lutem në lidhje me këtë pyetjen për cilën juve shtrut me drejt të pyetjen. Problemi është që Partia Demokratike, ashtu siç e ka deklaruar edhe kryetari i Partisë Demokratike zoti Berisha, është për një protestë paqësore kombëtare. Dhe në vetvete protesta edhe në thirrjen e saj, por edhe në vazhdimsinë për cilën Partia Demokratike ka edhe tagrin ligjor për të qenë brenda kufive kushtetues, është një protestë paqësore. Por pjesën e menaxhimit të pjesës njerëzve të cilët janë të irrituar ndaj kësaj qeverie, sepse irritimi njerëzve shkon përtej partive politike, pavarësisht se protesta është thirrur nga Partia Demokratike. Dhe ne duhet jemi të qartë, por kjo është ndërthuar edhe me elementet të cilët njerëzit të cilët janë militantë të policisë, njerëz të cilët janë patronazhistë, njerëz të cilët punojnë në shërbimin informativ kombëtar, janë të infiltruar mrena protestës për të krijuar edhe këtë lloj imazhi i cili është krijuar sepse në vetvete çdo protestë e cila organizohet nga Partia Demokratike konsiderohet në vetvete protestë paqësore. Por kur futet elementi pajtohem, kur po flasim, jo të protesta paqësore. Baton vetëm një sekond. Zoti Gjoni dhe unë e kisha përgatitur këtë pa konsultuar fare me Batonin, të njëjtën pyetje. Ju thatë që keni qenë 28 vjet gjyqtar. Dhe nga zhguni gjyqtarit është shumë e vështirë të kaloni te politikani, po unë dërgoj të kaloni. E kam shumë të vështirë. Jo. Jam te pyetja si profesionist. Që bëri Batoni. Si do të vepronit ju nëse ju vinte një akuzë, s'po të ishi gjyqtar, ku ju sillnin adoleshentën me trasta të mbushur me Molotov. Në fillim ata ishin të maskuar aty të gjitha, pastaj ishin të ngarkuar të hitnin, nuk i zinte ligji, dhe ishin të ngarkuar ata të hitnin Molotovët. Si do të vepronit ju
I ke tani, nuk je as me doktorin, por je gjyqtar. Ktheu në një moment. Vetëm një moment. Pa tjetër. Tani, ka dy momente të cilët ne duhet të sqarojmë në lidhje me këtë pikpamje. Edhe sot, policia e Tiranës, ose duke filluar nga dita e premte, ka arrestuar një numër të konsiderueshëm njerëzish. Dhe rezultoi që nga 43 veta të cilët janë ndaluar për shkak të kontrollit ose për shkak të filmimeve dhe fotografimeve, rezulton që në gjykat kanë shkuar vetëm 18 veta, të cilët kanë qenë në kushtet e arrestit në flagrancë. Po çfarë rezulton? Që për shkak të mungesës së dyshimit të arsyeshëm të mbështetur në prova, 18 persona të cilët janë shoqëruar, janë kërkuar nga organi i prokurisë detyrim për paraqitje. Pra, zhvishemi nga roli i politikanit dhe shkojmë në rolin e gjykatësit. Dhe sot rezulton që për 9 prej këtyre personave të cilët janë shoqëruar, arresti është konsideruar i palishëm. Pra, çfarë rezulton? Që elementi i provueshmërisë dhe lidhja shkak-pasojë është një nga elementet të cilët organet e policisë dhe njerëzit të cilët janë në bazë të ligjit dhe të kushtetutës për sigurimin e rendit dhe qetësisë, nuk arrin të provojnë lidhjen shkaktësore midis protestës dhe hedhjes së Molotovit me elementet të cilët shkojnë përpara gjykatës. Dhe kjo është vendosur në pikpyetje, sepse për një arsye shumë thjeshtë. 80% e atyre që shohim sot në mediat ndërkombëtare, rezulton që janë fishek zjarre dhe vetëm një pjesë e vogël është pjesë e Molotovit. Dhe kjo, sipas edhe shpjegimeve të sotme në gjykatën e Tiranës, rezulton që 3 prej personave për cilët pretendohet që janë gjetur çanta me shishe benzine dhe fishek zjarre ose Molotov, nuk kërkonin mbrojtjen e Partisë Demokratike nga familjarët e tyre dhe nuk duhet të identifikoheshin si persona suport të Partisë Demokratike. Çka ngre hipotezën dhe probabilitetin që njerëz të infiltruar nga policia, të cilët për shkak të moshës ose për shkak të aktivitetit të tyre, janë siguruar mjetet të cilat mund të përdoren për të inkriminuar të gjithë protestën e Partisë Demokratike. Atëherë mirë, këtu jemi, ktheu tash, po kthehemi në pozicionin tënd si politikan. Po. Nuk e mora përgjigjen ato për pjesën si gjyqtar. Juridike. Po, jo, nuk e mora, po okej. Tash unë po ju pyes si politikan. Ju thoni që këta njerëz të cilët kanë hudh Molotov, shishe me benzin, janë njerëz të shishit, të infiltruar nga policia tjera. Ose qytetar. Më thuaj, kur e keni përfunduar protestën, a është deklarata e Gjinxhonit, i cili thot, të nderuar qytetar, sot Partia Demokratike mbajti një protestë paqësore. Ne distancohemi nga të gjithë ata të cilën e dhënuan protestën, dhënuan institucionet dhe nuk janë pjesë e Partisë Demokratike të Kosovës. A jene gjendje ju që të thoni që këta janë njerëz të shishit dhe e kanë prish dhe jemi kundër kësaj dhe e kanë prish protestën paqësore të Partisë Demokratike, që të jemi të qartë pastaj ata ti konsiderojmë që janë njerëz të shishit, të policisë, të infiltruar, qytetarë të zakonshëm. Dhe ju jeni paqësor. Që t'i dallojmë kush është e dhunshme dhe kush është politike. Kaq. Po, problemi është se ka një ndërthurje midis fishek zjarreve dhe Molotove. Ja. Është një Të lutem mu përgjigj. A distancohesh nga kjo dhunë? Më fal. Unë baton nga natyra nuk jam politikan, ashtu si që e tha dhe zoti Rakipi që jam politikan i Ja, je politikan tash. Nuk je gjyqtar, politikan je. Mirë pra dhe i po them. Por ajo të cilën unë shtroj përpara jush dhe njëkohësisht edhe përpara publikut,
që të arrish në një deklaratë të tillë si politikan, duhet patjetër që të bësh një fazë paraprake hetimesh, se s'mund të arrish në konkluzione të cilët nesër mas nesër, juve si gazetar ose si opinionist, por edhe politikanë të tjerë, nuk e kanë për turp që t'i përgënjeshtojnë mas një ore, mas 2 orësh, mas 3 ditësh, mas një viti. Unë nuk futem në kategorinë e këtyre politikanëve, të cilët sot deklaroj kështu dhe nesër them të kundërtën e asaj që them. Kështu që jam shumë i kujdesshëm në pikpamjen time që dal me një deklaratë të tillë, padyshim që unë do marr kohën e duhur dhe të nevojshme, dhe në rast të është nevojshme për të ardhur në një deklaratë të tillë, patjetër, sepse unë nuk e kam për turp dhe nuk jam futem në kategorinë e politikanëve që të them dhe padyshim në rast se policia arrin në konkluzionin që persona të caktuar jo të infiltruar nga ana e policisë, po si simpatizant të Partisë Demokratike hedhin molotov, padyshim që të shkojnë përpara organeve të drejtësisë. Dhe këtë e them me bindje.